Serbia gjithnjë më shumë po e bën të qartë se për të nuk ekziston një marrëveshje bazike për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. I fundit në radhë që evulosi këtë qëndrim ishte kryeministri Miloš Vučević, që pas kërcënimeve se do të luftonte për Kosovën përmes botës serbe, tregoi se ujdia e bekuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte vetëm një nga përpjekjet e shumta të Beogradit për ta futur në kurth Kosovën, që të formoj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi e tregoi këtë fytyrë të vërtetë të qeverisë serbe me një zë dhe figurë të qartë që të ngjallë ndonjë reagim në Bruksel, por deri më tani asgjë. Të vetmit që kanë folur ishin marionetat e pushtetit në Serbi, Petar Petković dhe Nemanja Starović, të dy duke konfirmuar se Beogradi nuk e njeh ujdin, pasi atë nuk e kanë firmosur. Për të diskutuar lidhur me këto zhvillime të fundit, por edhe për të ardhmen e dialogut, ne do të bisedojmë tani me Klisman Kadiu, këshilltari i lartë politik i zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi. Zoti Kadiu, ju përshëndes, kënaqësi ju kemi në ditarin e Kosovës. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Si që shojmë, Bashkimi Europian vion me përgdheljen e Serbis, a pret Kosova ndo një reagim, ndëshkim, apo qoftë edhe ndo një tërheqe veshin dhe i qeverisë Beogradit për këtë mohim zyrtar që vojbën marveshjes së normalizimit? Nëse deri më tash nga ana e Bruxellit mund këtë pas në një hije dyshimi në lidhe me qëndrimin e Serbis, unë mendoj që me deklarimin e djeshëm të kryeministrit serb, tashmë nuk ka më fare hije dyshimi. Pra, deklarata e tij është tepër e qartë dhe ai e përsërit disa herë dhe ku në fakt tregon disa elemente. Tregon pra faktin që Serbia asnjëherë nuk e ka pranuar marrëveshjen bazike, faktin që duke mos e pranuar rrjedhimisht as nuk e ka nënshkruar atë dhe refuzon pra nënshkrimin e marrëveshjes, dhe që normalisht po tregojnë që kretë prismarja tyre në procesin e dialogut praktikisht është vetëm në shërbim të evitimit të një sankcionimi potencial të Bashkimit Evropian ndaj Serbis. Pra, qëndrimi i Serbis është i qartë, ne kemi parë në fakt këtë të perifrazuar edhe përmes deklaratave të aktorëve politik të Serbis edhe më herët, edhe nga vetë presidenti Vučić, por edhe në formë të shkruar përmes letrës ish kryeministes Brnabić dhjetorin e vitit të kaluar, por kjo letër është shumë e qartë. Në fakt ai çon edhe më tej, thotë që në asnjë mënyrë, as në formë implicite as eksplicite nuk do ta pranojë një Kosovë të pavarur. Pra, kjo duhet të jetë mbase një këmban alarmi në Bruksel për në lidhje me këtë qëndrim të Serbisë, që vetë se riafirmuan tashmë edhe më fuqishëm se sa herave tjera. A besoni se normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë ka një shansë që të ndodhë pa firmosjen e marrëveshjes? Nëse një marrëveshje nuk firmoset, është e vështirë ajo që të zbatohet, se do të që nuk e ke pranuar atë. Pra, pa pranim të marveshjes, është të vështirë që ajo të zbatohet dhe rrëdimisht, pa në shkrim të saj, është e pa mundur që të zbatohet. Në fakt, në Bruxelles po flitet për planin e sekuencimit. Pra, mënyrën se si të zbatohet marvesha, po si mund të zbatohet dhe të dakordohet për një plan sekuencimit të marveshjes Serbia, nëse ajo nuk e nje dhe nuk e pranën marveshjen dhe refuzon të nënshkruaj atë. Pra, në lidhje me këtë, është e vështirë që marrëveshja të zbatohet pa arritur tek firma, ndaj në fakt edhe një prej kërkesave që ka bërë pala kosovare dhe në takimet e fundit që kanë qenë në nivelit të lartë muaj të kaluar dhe të këti fillim muaj në nivel të kryen negociatorëve, në fakt një prej kërkesave ka qenë formalizimi marrëveshjes, sepse Serbia duhet të dëshmojë dhe të garantoj pranimin e marrëveshjes dhe ajo bëhet përmes formalizimit dhe në nënshkrimit të saj. Po atë është e vështirë që të ecet tutje në zbatimin e marrëveshjes nëse Serbia nuk e pranon të njëjtën. Si që theksuat edhe ju më herët, kjo nuk ishte hera parë që Serbia e hodhi poshtë marrëveshjen bazike. Kujtojmë këtu edhe letrën e ish kryeministres Brnabić në Bruksel, por Bashkimi Evropian paralajmëron të shpesh masat forta për se cilën paqe do të hidhë të poshtë marveshjen, por deri më tani asë një ndëshkim nuk është bërë ndaj Serbisë. Pse ka ndodhur kjo? Ndoshta përgjigja më saktë për këtë mund të vinë nga vetë Brukseli. Ata duhet të shpjegojnë se pse ka ndodhur kjo. Ajo që unë mund të konstatoj është fakti që
Çasja e Bashkimit Evropian ndaj të dy palëve nuk ka qenë një. Momentalisht, në mënyrë totalisht të padrejt, Kosova gjendet ende në sanksione, në masat dëshkuese nga ana e Bashkimit Evropian. Dhe nga ana tjetër, Serbia, e cila jo vetëm ka eskaluar shpeshherë situatën në terren dhe për këtë në fakt është sankcionuar Kosova dhe jo Serbia. Serbia ka bërë edhe një hap tjetër edhe më të rrezikshëm 24 shtatorin e vitit kaluar, me sulmin e saj terrorist në Banjsk, ku kryeorganizatori organizatori saj që është mbështetur edhe financiarisht edhe logjistikisht nga vetë institucionet serbe dhe institucionet e sigurisë, endet ende i lirë në Serbi dhe ai nuk është kapur nga autoritetet atje dhe nuk po dënohet në lidhje me këtë. Pra, kemi parë që në shumë momente çësja e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës dhe Serbisë nuk është njëjtë dhe kjo duhet të ndryshojë dhe çështja duhet të jetë e barabartë. Dhe siç e thash edhe më herët, me deklarimin e gjeshëm të kryeministrit Vučević, ai vese pranoi që praktikisht prezenca në Trujez dhe pjesëmarrja në procesin e dialogut e Serbisë tregon që është vetëm për të evituar sanksionet dhe kjo duhet të vihet re nga vetë Bashkimi Evropian dhe duhet të merren masat e reagimit duhet të jetë më i fuqishëm se sa asnjëherë më parë. Ndërkohë shohim që ndryshime po bëhen faktikisht në Bashkimin Evropian dhe një prej tyre prek edhe dialogu. Ne kam fjalën për zonjën Kaja Kalas që zëvendëson Josep Borrell. A prisni ndryshime në qasjen e Brukselit, pra si do të jetë dialogu në vijim? Ne shpresojmë që edhe në të tashmen edhe në të ardhmen dinamika dhe ecja në dialog të jetë më e shpejtë dhe më efikase. Pra procesi duhet të dizajnohet në një mënyrë të mirë që të ecet drejt rrugës së normalizimit të marrëdhënieve që logjikisht duhet të përfundojë me njohjen reciproke mes palëve. Tashëmërimi i zonjës Kallas mendoj që mund të jetë një mesazh dhe sinjal pozitiv për vetë faktin se zonja Kallas vjen nga një shtet si Estonia, i cili afër kufirit vet ka një shtet bullizues dhe agresor si Rusia, dhe mbas se zonja Kallas mund të jetë më shumë në gjendje që të kuptojë edhe brengat që Kosova i ka për vetë procesin e dialogut, sepse e di shumë mirë se çdo të thotë të jetosh me një shtet fqinj i cili është agresor dhe shtetit tënd. Për më tepër, konstelacioni aktual i procesit të dialogut është i tillë që për shembull personat e involvuar direkt nga Brukseli vijnë nga shtete mosnjohëse. Përfaqësuesi i lartë i politikës së jashtëm të Bashkimit Evropian, zoti Josep Borrell, vjen nga Spanja, shtet mosnjohës, ndërsa përfaqësuesi special i BE-s për dialogun dhe Ballkanin Perëndimor është nga Slovakia, tjetër shtet mosnjohës. Dhe zonja Kallas, duke qenë se vjen nga Estonia dhe një shtet njohës, pasi mund të ndikoj pozitivisht në dinamikën, por si shoshe më herët edhe në qasin që duhet të jetë mes palëve e njëtë trajshme dhe e barabartë. Zoti Kadiu, ju falenderoj për kohën tuaj dhe të gjithë qëndrimin që ndatë me ne në ditarin e Kosovës të A2 CNN. Faleminderit për ftesën dhe një mbrëmje të mbarë.